Punën hulumtuese, sfiduese I arëndoi edhe më tepër gjendja emocionale. Krejt kjo pasi gazetari Ardiana Thaçi mori mesazhe kërcënuese pas raportimit që bëri për grupin famkeq Alp Kings, I cili shpërndante foto eksplicite të vajzave në gjithë Kosovën. Autorja e misionit Kiks Kosova në një panel për ditën botërore të lirisë së shtypit tha të dielën se shëndeti mendori u përkeqësua kur ju shpërnda numri I telefonit e duke cilësuar këtë si stigmë shoqërore. Unë nuk jam guri, unë jam një njeri, një nan, një vajzë, një motër e dikujt, që gjitha këto ndikuan tek ajo forcia ime ose tek ai muri që unë me kalimin e viteve kisha ndërtuar para opinionit publik, duke ju thonë që unë nuk tutna, unë nuk rrëzona para kërkujt, po jo, edhe unë rrëzova. Për kryetarin e asociacionit të gazetarëve si organizator të panelit, sulmi ndaj punonjësve të medias është shtuar viteve të fundit nga pushteti, ndaj edhe u rëndua gjendja psikologjike. Sfida kryesore vazhdon të mbetet një fushat e pandalshme në përpjekje për të delegitimuar punën e gazetarëve nga ana e qeverisë së Kosovës dhe partisë politike në pushtet vetëvendosje. Gazetarët dhe mediat mbesin caki sulmeve nëpërmjet fjalorit denigrues që ka për qëllim uljen e besimit të publikut në raportimin e tyre. Puna pa orar për një psikologe klinike është faktor kyç që gazetarët të përjetojnë edhe stres. Gazetarët vërtet ballafaqohen me disa prej stresorëve më të mëdhenj që munden me u ballafaqu profesionistës njerëzit në përditshmëri. Në fund, gazetarët treguan se shpesh kanë hezituar të kërkojnë trajtim psikologjik nga frika se informacioni I tyre nuk do të mbetej konfidencial.